Oponencat e opozitës janë të mirëseardhura veçmas në kohë krizash e në ditë të vështira, si këto që ne po jetojmë detyrimisht. Këtë detyrë ka në fundit kritikën në të mirë të rezultateve e punës së qeverisë, gjithmonë nëse shërben për të mirën publike. Edhe partia më e madhe opozitare në vend, Partia Demokratike, është zotuar se po bën kritikën konstruktive për hir të mbrojtjes së jetëve njerëzore që vlerëson se me strategjinë aktuale të pandemisë janë të cënuara. E veçmas nëse flasim për qytetet të cilat janë kthyer së voni në vatra rreziku dhe potenciale të jashtëzakonshme, ku denoncohet për mungesë vëmendje, mungesë gjurmimi dhe testimesh. E kam fjalën sidomos për Shkodrën. Vetëm një javë më parë në ekranin e A2 CNN, kryebashkiakja Demokrate në detyrë, Voltana Ademi tha se informacionin për të prekur e merrte në burime informale, sepse realisht nuk e dinte ç'po ndodhte në qytetin që ajo menaxhon. Por sot Partia Demokratike i ka dhënë edhe një herë më shumë zë denoncimit, duke cilësuar pa përgjegjshmëri kriminale. Zoti Bars Pahia denoncoi në emër të Partisë Demokratike dhe ne e kemi në një komunikim direkt për të na thënë pak më shumë mbi rastin e Shkodrës dhe denoncimin që ata kanë sot. Zoti Pahia, mirë se vini. Përshëndetje, mirë se u gjej. Besoj se ju citova sakt, ju sot e quajtët pa përgjegjshmëri kriminale atë që po ndodh me qytetin e Shkodrës. Pse? Po, absolutisht e drejtë. Në fakt, në gjatë gjithë prononcimeve tona dhe qëndrimeve tona, objektivi kryesor, ju e thatë fare mirë, ka qenë thjesht dhe vetëm përmirësimi i ofrimit shërbimi ndaj qytetarëve shqiptar, kujdesi ndaj shëndetit tyre dhe jetës së tyre. Ka qenë një aspekt tepër i rëndësishëm, të cilin sigurisht me gjithë dashamirësinë e mujtur, ne jemi mundu ta denoncojmë me forcë realitetin sa më afër të vërtetës. Jo më kot edhe denoncimi i sotëm është në të njëjtën vazhd, në vazhdën e asaj papërgjegjshmërie të strukturave përgjithëse në mënyrën e përballjes së kësaj situate të shqetësuese, alarmante do ta quaja unë, në të cilën ndodhet qyteti i Shkodrës dhe banorët e saj. Ka kohë që ne denoncojmë me shumë seriozitet gjendjen atje. Duhej që strukturat përgjithëse qeveritare të kishin ndërmarrë me kohë hapat konkret të duhur, por nga ana tjetër me keqardhje konstatojmë që nuk ka absolutisht vëmendjen e duhur, nuk po ndërmerren hapat e duhur në përballimin e kësaj situate. Zoti Pahia, faktet ju jeni njëri i fushës dhe jeni njëri kompetent për të folur në këtë drejtim. Prekur e konfirmuar ndërkohë që nuk ka një rritje adekuate të testimeve, e kemi denoncuar vazhdimisht mungesën e tyre, numrin tepër të ulët për situatën në të cilën po kalon Shkodra të këtyre testimeve dhe numrin jashtëzakonisht të lartë dhe tepër shqetësues të viktimave nga qyteti i Shkodrës. Deri më sot janë aktualisht 5 persona të konfirmuar viktima nga koronavirusi. Me keqardhje konstatojmë tentativën për t'i quajtur këto viktima si viktima të patologjive të tjera, por që duhet ta kemi të qartë tani më që kush vdes i prekur nga koronavirusi, shkaku kryesor është koronavirusi. Duhet ta theksoj këtë fakt pasi është e qartë tashmë, thojnë me forcë edhe specialistët me zë të botës që koronavirusi ndikon direkt tek agravimi i situatës së pacientëve të prekur nga patologji të ndryshme, kryesisht ato kardiake, kardiopulmonare, kardiovaskulare, renale, cerebrale e tjerë. Zoti Pahia, besoj se tashmë po më dëgjoni. Ju jeni njëri i fushës dhe jeni një zë kompetent për të folur pavarësisht se vini nga Partia Demokratike. Vini gjithashtu nga qyteti i Shkodrës. Nga janë bërë konstatimet, nga ju vinë denoncimet që ta kemi të bazuar të gjithë situatën në fakte, ju besoni se në Shkodër po ndiqet një strategji me një standard tjetër dhe nuk është strategjia kombëtare që ne kemi sot për të luftuar pandeminë? Unë mendoj se në fakt në gjithë Shqipërinë po ndiqet një strategji të jetë e gabuar. Gati nuk ngurroj ta quaj kriminale dhe këtu po flas i zhveshur nga aspekti politik, pa çkas veshja politike duhej të përfshinte edhe
detyrimin ton moral qytetar, por sidomos profesional për ngrit me fort zënin kur shohim çështje kaq shqetësuese për komunitetin. Edhe një herë, si mjek e kam ngrit me forcë shqetësimin dhe besoj e njëjta situatë është pak a shumë edhe në gjithë Shqipërinë, pavarësisht se Shkodra tashmë është kthyer në një farë mënyrë në simbol, pasi pati një shpërthim të personave të prekur në disa qendra, në disa ambiente të shpërndara dhe të gjitha të lidhura qartësisht me arsye konkrete. Nga hulumtimi epidemiologjik është evident tashmë që arsyeja e shfaqjes së këtij virusi në disa qendra ka qenë pikërisht nga emigrantë të ardhur nga jashtë në një moment kur duhej të ishin nën kontroll një fluks i madh i qytetarëve shqiptar dhe konkretisht shkodran, dhe kam fjalën këtu për momentin kur u mbyllen Pra, po flisni kryesisht për raste të importuara, duke i bërë ato përgjegjëse dhe fajtore për numrin e lartë. Po, është e qartë sepse nga hulumtimi epidemiologjik është vërtetuar tashmë lidhja e shfaqjes së këtyre rasteve me disa persona të ardhur pikërisht nga ato rajone të veriut të Italisë, në momentin kur ato u mbyllën, ne i lam jo vetëm të hapur kufit, pasi do të ishte normale për personat që kthehen në shtëpitë e tyre, por do duhet që këto persona minimalisht të ishin karantinuar për një periudhë adekuate, rreth 2 javore, dhe pastaj të ishin ndjekur me kompetencë dhe me shumë seriozitet nga ana e strukturave. Pra, nuk janë ndjekur këto hapa. Zoti Spahia, nga ana tjetër, kur denonconi këtë lloj mungesë transparence, edhe mungesë strategjie në këtë situatë vështirë, e keni fjalën që neglizhohen personat simptomatik, nuk bëhen testime, vonohen përgjigjet, për çfarë konkretisht bëhet fjalë? Absolutisht. Ne kemi denoncuar me forcë vazhdimisht mungesën e marrjes së këtyre hapave parandaluesi që thash, dhe në vazhdim pastaj mos seriozitetin dhe mungesën e marrjes së testimeve, i cili duhet ishte një hap imediat, sidomos mbas shfaqjes së personave të konfirmuar pozitiv, ndjekja, gjurmimi dhe identifikimi i personave të kontaktit, testimi i tyre do duhet ishte bërë me një seriozitet të jashtëzakonshëm. Do duhet ishin ndjekur të paktën të gjitha kontaktet e personave të rezultuar pozitiv të paktën për 2 javët e fundit. Dhe do duhet të ishin testuar ata. Pra, ju e kuptoni që nuk mund të bëhej kjo punë me 10 testime në ditë, sa që ka qenë mesatarja që nga fillimi i shfaqjes së këtij virusi në qytetin e Shkodrës. Ne sot jemi diku tek 300 e ca, poshtë në shifrës 400 testime gjithsej që nga fillimi i kësaj situate. Një aspekt i tepër shqetësues është fakti që deklarohet se kemi 71 persona të konfirmuar pozitiv në Shkodër, ndërkohë që realizohen vetëm sot në ditën, me fjalë dje kur ka qenë testimi i fundit, në ditën e numrit më të madh të testimeve kemi arrit në 54. Pra, ndërkohë që ditët e kaluara mesatarja ka qenë diku tek 20 testime në ditë, dhe mesatarja totale që nga fillimi i kësaj situate është 10 testime në ditë. Pra, ju po më thoni se referuar numrit të vogël të testimeve, edhe shifra aktuale të evidentuarve zyrtarisht nuk është reale për Shkodrën, por është shumë se aq. Kjo është evidente. Pastaj kemi disa aspekte tepër shqetësuese të tjera. Kemi një përhapje dhe një qendër tepër shqetësuese në spitalin e Shkodrës për sa i përket të prekurve. Shumë nga të prekurit vinë pikërisht nga kontakte brenda spitalit të Shkodrës. Një numër i jashtëzakonshëm i personave të cilët kanë kaluar nëpër reanimacionin e Shkodrës apo në repartet tjera të Shkodrës kanë rezultuar pozitiv, ashtu siç kanë rezultuar pozitiv edhe një numër goxha i lartë i personelit shëndetësor, dhe është e pafalshme kjo, pasi kemi bërë vazhdimisht thirrje për shtimin e masave mbrojtëse ndaj këtij personeli tepër e rëndësishme. Sot gjendemi të përballemi me një përhapje të këtij virusi në spitalin e Shkodrës në një gjendje tepër alarmante. Zoti Spahia, unë ju falenderoj shumë për këtë zë përforcues që na sollët përpara se si është situata në Shkodër, duke qenë se jeni edhe pjesë e atij terreni, për të na sjellë këtë zë denoncues. Urojmë që të ketë reflektim nëse kjo është e vërteta, edhe të përmirësohet që situata për qytetarët shkodran.
Urojmë që të shtohet transparenca. Ato 54 testimet e bëra dje duhet sot të ishin përfshirë tek përgjigja, ndërkohë që konstatimet tona janë që nuk janë analizuar fare testet e marra dje në Shkodër. Thjesht vetëm për të ulë numrin e personave të prekur në Shkodër. Urojmë të merren masat, qetësi për ju edhe transparencë për qytetarët. Ju falenderoj shumë për këtë komunikim.